Mirëdita gjithëve. Ky takim është një takim i hapur në vijim të takimeve për të ndarë me të gjithë titullarët e autoriteteve kontraktore. Njësër shqetësimesh dhe njëkohësisht edhe domosdoshmërinë për të pasur një mobilizim të posaçëm në zbatimin pa humbur kohë dhe me cilësi të paketës së re ligjore në fushën e prokurimit publik. Sikundër edhe në takimin e mëparshëm, nuk dua të hy në detaje lidhur me progresin e bërë në këtë fushë, me rezultatet e lexueshme përmes të dhënave që disponojmë, sepse qëllimi nuk është që të shikojmë mbrapa për të krahasuar me të shkuarën, por të shikojmë përpara për të kapërcyer sa më parë dhe sa më shpejt hendekun e gjërë mes nesh dhe të ardhmes. Paketa e re e ligjore synon pikrisht që t'u japi autoriteteve kontraktore dhe shtetit shqiptar mjete të reja, efikase, duke ju garantuar një kuadër regulator të prokurimit publik në Shqipëri të parafruar me legjislacionin evropian, si dhe duke adresuar të gjitha ato gjetje dhe rekomandime të ndryshme të organizatave ndërkombëtare, kërkesat për ndryshime ligjore nga institucione të ndryshme të vendit, problematikat e hasura në praktik gjatë procesit të prokurimit. Paketa e re adreson qartësisht domosdoshmërinë për të rritur integritetin dhe përgjegjshmërinë e të gjitha palëve të përfshira në këtë proces, dhe jo vetëm të autoriteteve kontraktore, por edhe të operatorëve ekonomik, si dhe për të forcuar mekanizmat monitorues, po edhe ndëshkues për shkeljet e konstatuara. Prandaj, dua që të bëj me shumë pak fjalë në mënyrë të përmbledhur një bilanc, cilin do t'ju inkurajoja që ta shikoni edhe në mënyrë të parcelizuar sipas fushave, sepse ka të dhëna të rëndësishme që duhen mbajtur parasysh në vijim. Nga dhënat e administruara dhe të analizuara për gjitha institucionet që lidhen me ministrit dhe agjencit e pushtetit ekzekutiv, gjatë vitit 2020 dhe periudhës parë të vitit 2021,
Rezulton se për periudën në fjalë janë asistuar 936 procedura të publikuara në SPE nga këto institucione. Ndërto, 70% e procedurave kanë rezultuar problematike në hartimin e kritereve. Dhe për këtë arsye, institucioneve përkatëse u janë dërguar rekomandime nga Agjencia për Prokurimin Publik. 20% e institucioneve të përfaqësuara këtu në këtë sallë nuk kanë reaguar dhe ose nuk kanë reflektuar ndaj rekomandimeve të Agjencisë për Prokurimin Publik. Rekomandimet e Agjencisë për Prokurimin Publik nuk janë të shkruar në ngurë, nuk janë të pa diskutueshme, por është e pa diskutueshme që mos reagimi ndaj tyre me shkrim për të vënë diskutim me argumenta një pikë apo një tjetër është cënim flagrant i etikës shtetërore. Dhe të gjithë e dim është sekreti më i madh publik në Shqipëri që në problematikën e prokurimeve armiku kryesor janë kriteret e qepura me dorë për kualifikim, të cilat ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në uljen e pjesëmarrjes dhe në ngushtimin e hapësirës konkurrencës operatorëve ekonomik në procedurat e prokurimit publik. Në shqyrtimit dënave në lidhje me numrin ofertave të paraqitura në procedurat e publikuara nga institucionet e përfaqësuara këtu në sallë, janë asistuar nga APP-ja për vitin 2020 dhe periudhën janar-qershor 2021. Siç thash, 936 procedura dhe në këto 936 procedura mesatarja e ofertave të kualifikuara është 2.56. Nga ana tjetër, analiza e të gjitha procedurave të zhvilluara nga institucionet në sistemin e prokurimit elektronik rezulton se nga 25 institucione, 21 prej tyre, 30-50% procedurave i kanë vetëm me një operator ekonomik. Pavarësisht se procedura është e hapur. Po ashtu është më rëndësi për ta ditur që nga hetimet administrative të kryera nga Agjencia për Prokurimin Publik me iniciativë ose bazuar në raporte të kontrollit të lartë shtetit gjatë vitit 2020 dhe 6 muajve të parë të vitit 2021 janë hetuar administrativisht 57 procedura prokurimi. Ajo që ka rëndësi është se e në konstatuar probleme në përlogaritjen e fondit limit. Janë konstatuar kritere kualifikimi që nuk kanë lidhje fare me objektin e kontratës. Është konstatuar kualifikim dhe shpallje fitus në operatorëve ekonomik që nuk plotësojnë kriteret e kualifikimit. Dhe për këto arsye, janë dënuar me gjob 41 punonjës dhe masë disiplinore 92 punonjës. Tani, në rrasë se i shohim shifrat në raport me tërsin e procedurave, shifrat mund duken të vogla. Por në rrasë se shohim dhe duha shohim gjithë bashku me shumë këmgullje perceptimin publik për
tenderat në Republikën e Shqipërisë, atëherë pamja është madhështore për nga negativiteti i saj. Sidoqoftë, në këtë moment është shumë e rëndësishme që të bëhet një analizë serioze e kapaciteteve të burimeve tona njerëzore të angazhuara në këto procese, sepse ajo që bie në sy është niveli i ulët, shpeshherë, i kuptimit të vetë procesit, që pastaj krijon një efekt zinxhir dhe e degradon procesin në rezultate të shëmtuara. Qëllimi madhor i gjithë kësaj përpjekje dhe shtysa madhore e gjithë procesit që është kurorëzuar me paketën religjore është që në këtë vend mos i rat haku askujt. Dhe kush e ka me hak, të marri haku. Kush nuk e ka me hak, të mos marri haku në dikuj tjetër. Natyrisht është shumë e lehtë të thuhet se sa të bëhet, sepse procesi është në vetvete një proces i ndërlikuar, është një proces për cilin edhe vetë Bashkimi Evropian vazhdon sot e gjithë ditën të kërkoj rrugë dhe mjete ligjore për ta përsosur, por ama është plotësisht e mundur, objektivisht e mundur që në një kohë të shkurtër, jo të gjatë, ky shtet të kalojë në një nivel tjetër në fushën e prokurimit publik, duke bërë disa gjëra të thjeshta, as pak të ndërlikuara. Në radhë parë një herë, duke garantuar që çdo institucion funksionon si hallk, jo si bajrak. Dhe duke funksionuar si hallk, funksionon si pjesë e një zinxhiri ku komunikimi duhet të jetë jo 99%, po 100% i garantuar. E thashë edhe më parë që rekomandimet e Agjencisë për Urinë Publik nuk janë as në Bibël, as në Kur'an, edhe pse dhe Bibla dhe Kur'ani përsëri hanë diskutimet e tyre mes besimtarëve, pra janë rekomandime që mund të diskutohen, ndaj cilave mund të reagohet në mënyrë profesionale për të thënë pse ky apo e rekomandim duhet rishikuar nga ana e vetë agjencisë, por ama, sikur në një rast vetëm, rekomandimet të bie në një vesh aq të shurdër, sa mos ketë fare përgjigje, a thua se Agjencia për Urinë Publik mbyll letra në shishe dhe i hedh në det që dalgët t'i nxjerrin ku t'i nxjerrin, çdo rast i tillë do shkojnë spak. Dhe do shkoj në spak nga kjo godin këtu. Pastaj, a është i qëllimshëm, a është thjesht ignorancë në raport me etikën shtetërore, këtë çështje indiferentët përkatës ta shpjegojnë duke marrë avokat me vete. Janë disa objektiva letësisht realizushëm. Në rast se gjithë sistemi
i prokurimit konsolidohet një proces ku afatet janë të padiskutueshme. Dhe jo afatet ligjor të tenderave, se ato vetvetiu janë të padiskutueshme, po afatet në trajtim, në këtim përgjigje, në ndërveprim brenda për brenda institucioneve, dhe në krijimin e një garancie për të gjithë operatorët që loja me afatet nuk funksionon më. Që po ta mbaj atje sa të paraqitesh ose që po e nxjerr kur të paraqitesh. Na duhet të rrisim konkurrencën dhe kjo natyrisht kërkon rritjen e besimit. Pasi pjesëmarrja e operatorëve ekonomik në procedurën e prokurimit, edhe pse është shumë më e lartë se sa ç'ishte në të shkuarën, mbetet ende relativisht e ulët. Duhet një punë e posaçme dhe në këtë pikë titullarët e ministrive duhet insistojnë për të rritur kapacitetet teknike, sepse e thash që një pjesë e gjërave që ndodhin në proces dhe që nuk garantojnë cilësi është paftësi, dhe për të rritur po ashtu përgjegjshmërinë e autoriteteve kontraktore në planifikim, në organizim dhe në zhvillim procedurash. Shmangja e kritereve të qepura me dorë që kufizojnë vetvetiu konkurrencën me paketën religjore është mundësuar të adresohet me efikasitet, duke vendosur detyrimin e institucioneve që procedurat verbalin e argumentimit, specifikime teknike dhe kritereve ta publikojnë bashkë me dokumentat e procedurës. Por, ka dhe një aspekt tjetër shumë të rëndësishëm, që autoritetet kontraktore duhet monitorojnë dhe sjellën e operatorëve ekonomik. Tërheqjet nga gara, në shkrimet e kontratave, rotacionet në ofertim, ofertimet fiktive, dhe të marrin masa për të referuar rastet në institucionet përkatëse për hetime administrative, dhe kur e shohin të arsyeshme, autoritetet kontraktore t'i adresojnë këto raste edhe në organin e prokurisë. Një tjetër element shumë i rëndësishëm, ku përsëri është bërë një përmirësim i ndjeshëm, po ku është i pamjaftueshëm, është zbatimi i kontratës. Në fund ditës, një kontratë e zbatuar keq e hedh në erë edhe një proces prokurimi të zhvilluar mirë. Unë do t'ju inkurajoja publikisht që të njiheni me detaje, me paketën e religjore dhe gjithjen vetëdijshëm që me ligjin e ri titularët e autoriteteve kontraktore janë përgjegjës direkt për menaxhimin e fondeve. Dhe numri pjesëmarrësve për procedurë, vlera e kursyerë, numri procedurave për negocim dhe në këtë rast ministrit kanë shëmbullin më do me thonë suksesit. Fal angazhimit ministrave personalisht, kur së bashku kemi vendosur objektivin që procedurat me negocim
pa tender fare, që ishin një lukuni e ardhur nga shpellat e të kaluarës, të ktheheshin në histori, faktikisht ja kemi dalë në mënyrë mbreslënëse. E them këtë për arsyen e thjeshtë se kjo tregon që ku ka vullnet, ka rezultat, edhe aty ku duket sikur janë gjithë argumentat që rezultati të mos kërkohet sepse nuk arrihet. Janë disa shëmbuj, do me thënës në ndryshimin e qasjes, në realizimin e kontratave, dhe është absolutisht do me thënëse që edhe në kontratat më dha, me sfida, do me thënëse, dhe me pengesa që shfaqen si pasojë inercisë shkuarës. Me këtu kam parasysh për shembull disa kontrata të Ministrisë Infrastrukturës, kur ka vullnet, nuk ka asnjë diskutim që fiton shteti. Nuk fiton as inercia, nuk fiton as zakoni i vjetër i operatorëve që jo vetëm për fajt tyre, por në radhë parë për fajt shtetit, janë mësuar të luajnë me kontratat. Dhe në bashkëpunim, Shqipëria u kthye deri para ca vitesh në një vend qesharak, ku në të gjitha, jo në 99%, në të gjitha kontratat e infrastrukturës, ishte qamet. Dhe të gjitha kontratat e infrastrukturës ishin rrugëve. Dhe rrugët, po ashtu rrugëve. Por, retrospektiva vlen sot vetëm për të kuptuar potencialin. Jo për të menduar, apo aq më pak për të thënë që është bërë gjithçka. Sepse siç janë këto raste, ka dhe raste të tjera në institucione të varësisë këtu të pranishme, që sot nuk do t'i marrë me radhë, por që janë raste që provojnë të kundërtën. Ka shumë arsye që duhet të dallojnë mandatin e tretë nga dy mandatet përarëse. Natyrisht, kryesoria është që nëse në mandatin e parë ishim ngropë, nëse në mandatin e dytë kemi vënë një bazë, në mandatin e tretë duhet ngrihemi lartë. Dhe në numrin arsyeve dalluese duhet jetë me do e mos niveli i kompetencës, i eficiencës, i transparencës së prokurimeve të fondeve publike. Prandaj duhet një sforco e veçantë, duke pas ndorë një ligjë të ri, që komplimentat e Bashkimit Evropian dhe të partnerëve ndërkombëtar për rritjen cilësore të nivelit të legjislacionit të ri, ti marrim
jo nga Bashkimi Evropian, as nga partneret ndërkombëtar, por nga populli shqiptar për rritjen cilësore të prokurimeve publike. Prokurimeve publike, gjithë sistemi prokurimeve publike duhet të rrethuar me një mur të lartë për të penguar penetrimin e të gjithë agjentëve atmosferik, politik, mediatik, ekonomik, social, kulturor dhe me radhë. Mesazhi që ne duhet t'japim duhet jetë një mesazh me fakte, me rezultate dhe me dhënien e shembujve tërësor për të ndryshuar këtë perceptim. Sepse ka një element që është shqetësues dhe shumë i rëndësishëm. Po të shikojmë gjithë ecurinë e prokurimeve publike. Nuk ka asnjë krahasim fare me ku ishin prokurimet publike përpara disa viteve dhe ku janë sot. Flas pozitivisht, nuk ka krahasim. Por kjo nuk e ka ndryshuar perceptimin. Dhe këtu nuk kemi ne asnjë shans, asnjë mundësi që këtë llogaritë kërkojmë popullit. Këtu duhet ne të kuptojmë që nuk duhen shumë. Nuk duhen shumë. Duhen shumë pak. Duhen edhe më pak se çka raste abuzive që perceptimi jo të mos ndryshoj, po të bëhet më i keq. Sepse pritshmëria e njerëzve është më e lartë. Sepse ekzigjencat e njerëzve janë më të mëdha. Dhe sepse koha për njerëzit, si edhe për ne, fluturon. Ne nuk mund të presin edhe 30 vjet tjera që të shikoj një shtet ku se cili merë ato që i takon nga fondet publike që prokurohen për shërbime dhe punë publike. Nuk duhet të zgjatem më tutje, por duhet të nëvizoj një gjë, që i kemi gjitha arsyet në nivelin e ministrive dhe të agjensive të mëdha që të besojmë se mund të bëjmë vërtet një sukses në këtë drejtim. Dhe këto arsye gjenden në tabelën krahasimore të nivelit të parë me nivelet e tjera. Tabela krahasimore thotë që përqendrimi i vëmendjes dhe ushtrimi i vullnetit nga titullarët e institucioneve kryesore ka hapur rrugë ndryshimi. E pamjaftueshme, por rrugë e hapur. Ashtu si kur tabela krahasimore thotë që kur kalohet nivelin 2, për të mos folur për nivelin 3 dhe 4, problematika është shumë e ngjeshur dhe duhet të rrezuar me forcë, me vendosmëri, dhe me këmbgulet madhe. Shumë faleminderit.